Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ku në kuadër të aktiviteteve të Ardhmërinë e Kosovës, zotëri Ramush Haradinaj, për një fjalë rasti të... Parasysh gjitha këto, departamenti ynë do të nxjerrë Kosova si shtet ende nuk ka një dokument strategjik për sektorin. Vizioni aktes për mbrojtjes së sigurisë në kuadër strategjisë së sigurisë shtetërore e sigurisë gjatë tërë procesit ndërtimit të arkitekturës së re në të gjitha institucionet dhe dokumentat e sektorit. Ndryshimi i legjislaturës ekzistuese për shtatja e të NATO-s me qëllim të krijimit të një së Kosovës, qeverisje demokratike entiteteve në Republikën e Kosovës. Termi 26 kushtetutës. Forca e sigurisë Kosovës është forcë kombëtare. 26 kushtetutës. Presidenti i Republikës Kosovës është komander i qip, ndërsa në këtë tjetrën Verhovni. Popullit Kosovës. Dhe konform me ligjin, pjesëtarët e saj regrutohen ligjor. Kështu që do të miratohej akti ligjor me fjala jo si sigurisë, janë ekuivokale, saktura. Madje edhe në paragrafi 5 i kushtetutës, sipas e cilës komandanti është një definicion për shtetin që nuk e ka komponenten e arritjen e interesave klanore. Ju falenderoj për leximin. Faleminderit, profesor. Jemi dëshmitar se gjithë këto vite të pas luftës, po flasim për vitet e qeverisjes si shtet i pavarur, ka mungu një qasje e kujdesshme, serioze në lidhje me politikat e mbrojtjes përgjithësi, me mbrojtjen, me sigurinë në vend, por edhe me ushtrinë e Kosovës. E sfundi po ashtu jem dëshmitar se ushtria e Kosovës është kthyer në një kartë zgjedhore, kur njoftohet për planet për forcat armatosura të Kosovës, por ju them sinqerisht se e tëra nuk mjafton si e këtill, pra as qasja e deritashme, as mënyra e lajmërimit të forcës armatosur të Kosovës, por as ajo që ka pasu pas këtij lajmërimi zgjedhor, pas këtij lajmi zgjedhor nga kryetari i qeverisë, zoti Thaçi. Është një fat i madh se në Kosovë ka plot ekspert, ka plot njerëz devotshëm, profesionistë, të cilët asnjëherë se kanë hequr vëmendjen nga kjo temë, si e veçantë për faktin e mjedisit strategjik, politik dhe ekonomik. Të gjithë dakordohemi se Kosovës i duhet një qasje më e re në sferën e mbrojtjes dhe sigurisë, një qasje më fort, më dinamike, analizë më profesionale kundrejt dokumentit të rishikimit strategjik të sektorit të sigurisë, sidomos në dimensionin e saj hierarkik, organizativ, funksional dhe operacional. Programi i AKS për qeverinë e re, qeverinë Haradinaj, paraqet risi në fushën e politikave të mbrojtjes dhe sigurisë në Republikën e Kosovës, me orientim të thellë evropian dhe euroatlantik. Përderisa komponenta politike kosovare ishte dhe është e përcaktuar, ndërsa përfaqësues të autorizuar të NATO-s u deklaruan pro promovimit dhe transformimit të FSK-s në një strukturë kuantitative, kualitative, më të lartë, më solide, a priori u krijuar baza politike për promovimin e saj në ushtrinë e Kosovës. Gjithsesi, ky emërtim së pakut në këtë etapë është konvencional, i cili do të mund të definojë edhe pak se më ndryshe.